Për te zhvillimeve nga politikave, mendja ka pandemia nuk është lënë më njanë thuese asnjë moment. Procesi i vaksinimit ka vazhduar çdo ditë me personat e moshave dhe kategorive të ndryshme. Ditën e sotme në qendër të qytetit janë vaksinuar personat e moshës mbi 55 vjeç. Vaksinimi po kryhet me Sinovac dhe AstraZeneca. Kjo në varësi të llojit të vaksinës që individi ka injektuar më parë. Pjesa më e madhe të moshuarve janë duke u vaksinuar për herë të dytë dhe pohojnë se me autorizimin e mjekut vaksina ka shkuar se duhet dhe pas një komplikacion. Ne të bëjmë vaksinën të dytën. Me Sinovaksin. Parë ne bëjmë 29, dhe kjo është e dyta. Jo, jo, mirë shumë, shumë mirë. Si shkoj vaksinim? Mirë, mirë shumë. Nuk e një mfarë. E kam herën e dytë, kështu që ato konsultat me mjekun janë kanë kalu. Shko, më mirë jam. Edhe infermierët e këtyre qendrave shprehen se të moshuarit janë në mbikëqyrje deri më tani gjithçka ka shkuar pa probleme. Vaksina e cila të kërkon mbas 2 muaj një dozë të dytë, për momentin të gjithë të moshuarit nuk kanë pasur asnjë shqetësim. Në rast të një komplikimi si dhimbje krau, i kemi thënë të mbajmë me kompresa, me ujë dhe një paracetamol, në rast se kanë një temperaturë të lehtë. Po, zakonisht, dhe i tani asnjë moshuar nuk na ka ardhur që të ankohet apo të ketë pasur komplikime. Tek neve s'ka dhënë asnjë problem. Ka dhënë jep çik temperaturë, por kalon. Një ditë temperaturë jep. Jo të gjithëve, disave. Sepse AstraZeneca kemi ca ditë që po i bëjmë. Edhe vin këtu dhe i pyesim prap, nuk ka pas probleme. Pas fillimit të fushatës së vaksinimit, numri të infektuarve ka rënë ndjeshëm. Kjo edhe për arsye se një pjesë e mirë e tyre kanë kaluar tashmë dhe kanë krijuar imunizim ndaj COVID.